Edhe edhe Serbia dhe situata në teren. Së pari do t'ishte shumë mirë, sigur për një mend kishim një fokus në aspektet zhvillimore. Jo, është e imponuar, jo, është e kemi pas... Do t'ishte mirë që ta kemi, si me thonë, vizion, që t'kthehemi në çështje të cilat kanë të bëjnë me jetën e qytetarit, unë pajtohem me një pjesë të asaj që ta Shqipja, dhe është e pa diskutueshme që gjendja në sektorin e shëndetësisë është shumë e rëndë. Por është një gjendje që nuk është kriju tashti, është gjendje e cila është trashëgu, gjendje në të cilën në kanë diku para gjithasht korrupsioni në sektorin e shëndetësisë, i cili ka lidhje pastaj me masat të cilat në fund i përmendi Shqipja që kanë të bëjnë me reformimin e gjyqësorit, përgjithsisht organeve të zbatimit të ligjit dhe organet e integritetit institucional. Do me thonë, është pa mundur me vendos rend gati në secilin sektor nëse nuk e ke një gjyqësi funksionale, një gjyqësi me kapacitete prokurori, polici, me kapacitete hetuse të cilat për veprimet jo ligjore e kanë sankcione. Për ndryshe nuk është e pamundshme me bo ndryshime thelpsore. Në këtë sens, ka pasur me gjatë disa zhvillime. Ne e dim për shembull burgosjet gogja masive në polici, nga inspektorati policor, jetimet që janë bo, përkatësisht rezultimi që ka pasur një korrupsion endemik në sidomos në policinë kufitore. Pastaj në fushën e subvencioneve ka pasur një korrupsion masiv, do me thonë pëthuj se nuk ka pas, gati të gjitha komunat janë prekur nga ky proces jetimi, gjë që ka të regu që për vite me radhë është toleru një situatë që është po se si po zhvillohet, se sa është e infektuar nga korupcioni edhe është injoru tërsisht. Ka, tani, dorën zemër është kushdo që provon ta të regoj këtë si një vit normal, ku mund të flasim për një qeverisje normale, mendoj që nuk është objektiv. Mund tjetë ndoshta një nga vitet më të vështira për këto 20 vjet, kriz mas krize, pandemia jo vetëm që ka shkaktu probleme në sektorin e shëndetësis, por ka pasur efekte domino në ekonomi edhe në të gjitha fushat, gjo që pastaj ka ordore të ajo që në fund ju leartë e potencuat përkatësisht në inflacionin, edhe pse nuk është e vetëmja, ka plot faktur që kanë dikua të, tash imaginoje në vitin më të vështirë, ndodhë një blokimi një kanalit të ndërkomtar të transkontinental për transportin e mallrave Evergreen, anija e famshme Evergreen edhe me muaj ton blokon zinxhirin e furnizimit. Më thonë një vit që thjesht kemi pa vetëm shregullime në nivelin globalit të cilat natyresht që pastaj janë bartur në të gjitha shtetet edhe në të gjitha shoqëritë, në varësi, për shambull, dikën dhe ka godit ma herë, dikën më vonë, aktualisht po e godet Suedin, ma dje po e godet shumë keqë, një nga ekonomit më funksionale edhe një nga shoqërit më funksionale në globë ndoshta. Shqy që ka qenë vit shumë i vështirë, i cili me gjë ato i ka vështirësu edhe më tutje, këto, si me thonë, pretendimit ose misionet që i ka marrë përsi për kjo qeveri, të cilat kanë qenë me idene e transformimit shoqënor në disa drejtime. E Kosova, si gjithmonë, ka pasur edhe një guri në qafë, një guri shtesë në qafë, që është veriu, për cilin edhe kemi folur shumë në këtë studio.